Përmes 4 instalacioneve tematike, organizatat IKD, FAL dhe INPO kanë paraqitur ndikimin që korrupsioni dhe krimi organizuar ka në jetën e përditshme të qytetarëve. Në to shfaqen situata që lidhen me shërbimet publike, funksionimin e institucioneve dhe pasojat që prekin qytetarët. Në ditën përmbyllëse të javës kundër korrupsionit, hulumtuesja ligjore e IKD-s, Arita Rezniqi, tha se aktiviteti synon të tregojë në mënyrë vizuale kostën reale të korrupsionit dhe krimit të organizuar. Korrupsioni dhe krimi organizuar nuk janë probleme abstrakte, por ato prekin familjet tona, shëndetin tonë, të ardhmen e brezave të ri, të drejtën tonë për shërbime ndershme dhe për një shtet funksional. Dhe për t'i luftuar, së pari, duhet t'i kuptojmë dhe t'i shohim nga afër pasojat e tyre në realitetin e përditshëm. Gjatë ditës u prezantua edhe raporti rreth pavarësisë dhe efektivitetit të organit shqyrtues të prokurimit që njihet si gjykatë e tenderëve. Hulumtuesi në këtë iniciativë Arbër Kabashi tha se në këtë institucion ka mungesë ekspertësh shqyrtues. Në bazë të analizës që e kemi bën, duke pas parasysh numrin e ankesave që janë depunuar në OSHP, pra rezulton që një ekspert, pra gjithsej 1219 lanë, atëherë nëse në bazë të rregullores pa një ekspert për me zgjidhur një ankesë i duhen parafërsisht 10 ditë, duke pas parasysh numrin e madh landeve, ne me 16 ekspert e shohim pothuajse të pamundur me pas një efikasitet të lartë për organin shqyrtues të prokurimit, sepse numri i ankesave është i madh, ndërsa numri i ekspertëve shqyrtues si të brendshëm ashtu edhe të jashtëm është i vogël. Edhe Agjencia për Parandalimin e Korrupsionit në bashkëpunim me Forumin Konsultativ me Shoqërinë Civile ka mbyllur javën e integritetit nëpërmjet një tryeze ku u diskutua për rëndësinë e sinjalizuesit në sektorin publik dhe privat. Drejtori i agjencisë Yll Buleshka i tha se sinjalizimi në të dy sektorët ndihmon edhe në parandalimin e korrupsionit. Nëse dëshirojmë që shpejt të shkojmë drejt procesit të integrimit, parandalimi i korrupsionit gjithmonë është në krye të agjendës. Pse? Sepse vetë Bashkimi Evropian bazohet në vlera të përbashkëta, në besim, në transparencë, në sundim të ligjit, ndërsa sinjalizimi është mbrojtës praktik i gjitha këtyre të trija. Java kundër korrupsionit 2025 ka nisur të hënën nëpërmjet një greve, një veprim simbolik i organizuar nga IKD-ja, Lëvizja FAL dhe INPO me qëllim të ngritjes së zërit kundër korrupsionit.